Përshëndetje. Sot jemi në London Matematikë klasa e 11 dhe në këtë temë mësimore do të diskutojmë zgjidhjen e disa problemave ku përdoret veprimi i rrënjës dhe i rrënjës katrore dhe i fuqive. Atëherë, direkt lexojmë problemin e parë që kam përzgjedhur për temën e sotme. Problemi është ky. Një fasule magjike e dyfishon lartësinë çdo ditë në orën 9:00. Të hënën, gjatësia e fasules është 2 cm. Kërkesa e parë, A. Sa është gjatësia e fasules të premte në orën 9:00? Kërkesa B. Sa do të jetë gjatësia të hënën, kuptohet e ardhshme, në orën 00? Kërkesa C. Në cilën ditë bima, do më thënë fasulja, është më e gjatë se 1 metër? Dhe kërkesa D, në cilën ditë bima është më e gjatë se 10 metra. Në fund ka shkruani përfundimet si fuqi me bazë 2. Atëherë ky është një problem ku ne përveç arsyetimit logjik për zgjidhjen e tij do përdorim edhe veprimet me fuqi, të cilat i kemi shpjeguar një temë më herët, më përpara në kohë. Atëherë, gjatësia fillestare, pra, momenti ku fillon studiohet problemi, na jepet që është 2 cm, që është dita e hënë e para. Çfarë do arsyetojmë ne? Në qoftë se ne nuk hymë direkt në zgjidhjen eksponenciale që do ketë problemi, e marrim si një problem të thjesht, pra për ju që mos ta lini pa zgjidhur ushtrimin, mund ta zgjidhni edhe kaq thjesht. Atëherë, të martën, që është e nesërmja, gjatësia e fasules do jetë dyfishuar, si pas fjalëve të problemës, do me thënë, ne themi dy herë gjatësin fillestare, pa çka se këtu është dy në një ushtem tjetër, mund jetë 3-5, nuk ka rëndësi, që del 4 cm. Të mërkurën, gjatësia do jetë dyfishi gjatësisë ditës më parë, pra dy herë 4 cm. Atëherë të mërkurën, fasulja ka rritur gjatësi në orën 9, gjithmonë 9-8 cm. Ditën e hetët të nesme, pra shikoni, është një ritual i thjesht, gjatësia e fasules është 2 herë 8, 16 cm, dhe të premten për të cilën ne interesohemi, pra na kërkon problema zgjidhjen, ne themi 2 herë 16, 32 cm. Pra në përteste, në qoftë se ne kemi për të qarkuar, ju mund të zgjidhni edhe në këtë mënyrë, në një fletë shënimesh dhe automatikisht qarkoni vlerën 32 cm. Tani vazhdojmë në të njëjtën linjë, pra kjo tabelë llogaritje, të shtunën do jemi 2 herë 32 që është 64 cm dhe të dielën 2 herë 64 128 cm dhe të hënën e javës tjetër që është kërkesa B do jemi në gjatësinë 2 herë 128 që janë 256 cm. Tani, kjo nuk është një zgjidhje komode. Pse? Sepse, do themi, po në qoftë se ne na kërkohet, për shembull, pas 3 muajsh, kështu do rrim ne të ndërtojmë tabela kaq të mëdha për të gjetur zgjidhjen? Jo. Pasqyrimi i këtyre vlerave është më shumë për t'ju ardhur në ndihmë ju që të kuptoni zgjidhjen e shpejtë e mirëhershme. Atëherë, ne shikojmë që vlerat nuk janë gjë tjetër, pra këto numra 4, 8, 16, 32, 64, 128, nuk janë gjë tjetër, por janë fuqit e numri 2. Pra 2 në fuqi 2, 2 në fuqi 3, 2 në fuqi 4, 2 në fuqi 5, të me ratë, fuqi 6, fuqi 7. Atëherë, ky problem dhe të gjithë problemet e kësaj natyre, na tregojnë ne që vlerat rriten në mënyrë eksponenciale. Të rriten vlerat në mënyrë eksponenciale do të thotë që formula që shprehet vlera, rezultati, jepet si pas formatit ypsilon baraz me a në fuqi x. Kur vlerat e ypsilonit paraqiten në trajton ypsilon baraz me a në fuqi x, atëherë ne në matematikë kemi thënë që kemi vlera të rritura në mënyrë eksponenciale ose e kemi quajtur dhe funksion eksponencial. Kështu që duke shprehur lartësinë me h, kjo ushtrimi jon, vlerën fillestare që ka p bima 2
pra bazën e kemi 2, dhe eksponentin n, që është numri ditve, ne shikojmë që lartësia jepet si pas funksionit h barës me 2 në fuqi n. Konkretisht, dita e premte, e sata dita është nga piknisja, nga dita e hën, është dita e 5 të javës. Atëherë, ju nuk keni nevojë të vazhdoni këtë zgjidhje, por thoni, ditën e premte, lartësia që ka arritur në orën 9, bima e fasules, është 2 në fuqit 5 cm. Pra, nëja 5. Atëherë, nga vetit e fuqive, sepse me këte për 7 tema, del që është 32 cm. Pra kjo është zgjidhja e shkurtër, por unë erdha nga kjo panoramë që ju ta kuptoni që vërtet formula është 2 në fuqi n. Tani, sipas formulës që ne shkruajtëm këtu, themi, po ditën e hënë, pra të hënën e javës tjetër, të hënën nëja është barabart me 8, pra jemi pas 8 ditësh. Lartësia do jetë 2 në fuqi 8, që është 256 cm. Pra 2 në fuqi 8, ju e llogarisin, se unë se kam pasqyruar, në përmjet veprimeve me fuqit. Tani, shkojmë të kërkesa e tretë, C. Thot, në cilën dit, kjo bim ka rritur gjatësin më të lartë se 1 meter. Tani, duhet kërkohet dita e parë që është arrit gjatësia mbi 1 meter, se mund thoni ju pas 50 ditësh. Problemi është kush është dita e parë, që kjo vërtet kalon mbi 1 meter, pastaj të tjerët nuk diskutohen pasaj. Atëherë, çfarë themi në? Gjatësia e bimës është si pas formulës 2 në fuqi n, dhe ne ndërtojmë mos barazimin 2 në fuqi n më e madhë se 100. Pra 1 meter do të kthejmë në centimetra, sepse kujdes, formula që ne shprehim gjatësinë e kemi në centimetra, pra kjo formulë na jep gjatësinë në centimetra, dhe ç'bëjmë tu, kthejmë metrin në centimetra që ju tashmë këtë e dini. Atëherë, ne duam për cilën vlerë të n-s, dyshi në fuqi n, tjetë me mase 100. Atëherë, nga vetit e fuqive, ose më sakt nga disa rezultate të dyshit në fuqi n, që është fuqi që ju e kini përdor shpesh edhe në matematikë, po edhe në informatikë, ju i dini fuqit e dyshit deri në 1024 për mënsh, nga ku kini mësuar, në informatik, matjen e informacionit me gigabajt, në terabajt, apo kilobajt, megabajt, dhe kini thënë që rezultatet i kemi si pas dyshit në fuqi n. Atëhere, dyshi në fuqi të 7, jep 128, pra ndaj për 9, pra 2 në fuqi të 7, e dim që jep 128, kështu që nëja 7, në ditën e 7, themi që bima e ka kaluar lartësinë e kërkuar mbi 1 metër, është 1 metër 28 cm. Në të njëjtin ritëm tani nuk ka më rrugë të re, kuptoni që kërkesa D do zgjidhet identik. Pra, thot lartësinë h 10 metra. Atëherë 10 metra do t'i ktheni në centimetra dhe do dali 1000 cm. Pra 10 herë 100. Atëherë do ndërtojmë në ekuacionin e ri 2 në fuqi n më i madh se 1000. Pra, për cilën vlerë të nës, dyshi në fuqin në jep më shumë se 1000. Për sëri, si që tham, nga vetit dhe nga rezultatet që keni bërë me fuqit e dyshit, ju dini përmënç që dyshi në fuqit të 10 jep 1024. Pra, për në baraz me 10, tje ke kaluar gjatësin 10 metra. Atëherë në ditën e 10, kjo bim ka rritur mbi 10 metra. Pra, sa ka rritur 10 metra e 24 cm. Ky ishte një ushtrimi parë që zgjodha ku zbatohen vetitë e fuqive dhe njohuritë mbi fuqit, kalojmë të një ushtrimi dytë, një problem përsëri, ku të shikojmë lidhjen e gjeometrisë me fuqit. Atëherë, problemi dytë i kësaj ore mësimi është kë. Vëllimi kubit është x cm kub. Pra x është vlera numerike që këto nuk jepet në ndryshore, cm kub njësia mace. A, gjeni një shprehje të syprinës së kubit në trajtën A her x në fuqi B. Ndryshe, problema më duhet, pra shprehni syprinën ose gjeni syprinën, ku syprinat jepet në këtë version. B, syprina e kubit është 54 cm katror, gjeni vëllimin. Kërkesa C,
Një kub me vëllim 216 cm kub e ka syprinën 216 cm katror. A ka ndonjë kub tjetër që ka të njëjtën vlerë numerike për vëllimin dhe syprinën? Pra po të shikoni 216, 216, pyet, a gjeni një kub tjetër që vlera numerike të jetë e njëjtë sa syprina dhe aq vëllimi? Atëherë, fillojmë nga zgjidhja. Kujtojmë një herë çfarë është kubi. Kubi është një trup gjeometrik që i ka të gjitha faqet e tij katrore dhe brinjët i kanë normalisht të gjitha të barabarta. Kur e paraqisim në plan, pra në tabelë, dhe tabela është plan, siç e dini, ose në fletore, kubin ne e paraqisim sipas këtij kriteri, që brinjët që nuk janë të dukshme për syrin e njeriu kur i qëndrojmë përballë, i paraqisim me vija me ndërprera, të ndërprera. Siç janë këtu, këto tre brinjët, pra ne nuk i shikojmë, por ato ekzistojnë, prandaj i tregojmë që ekzistojnë me vija të ndërprera, ndërsa tre faqet bashkë me brinjët që shikojmë të plota i kemi, të paraqitura me vija të plota. Ky është një kub. Atëherë, çfarë duhet kujtojmë ne nga njëritë e mëparshme, pe kapitujve të tjerë? Sipas kërkesës së problemit, ne duhet kujtojmë si llogaritet vëllimi i një kubi dhe si llogaritet syprina e një kubi. Kujtojmë që vëllimi, për ndonjë që se ka të qartë, është vendi që z kubin hapësir i matur me njësitë e matjes vëllimit që janë centimetra kub, decimetra kub, metra kub e tjerë. Kurse syprina është syprina e gjithë faqeve të kubit, pra syprina e pjesës që kufizon kupin me atmosferën kur ajo është në atmosferë. Atëherë, vëllimi është a në kub, ku aja është brinja e kubit, thamë që kubi ka brinjë të barabarta, dhe syprina është 6 hera katror. Pse? Për ndonjë që si mban mend formulat, e thjesht, syprina e katrorit është a katror, dhe kubi ka 6 faqe të barabarta, pra ka 6 katror, kështu që është 6 her a katror. Tani lidhim këto njëri me të dhënat e problemit tonë. Gjeni një shprehje të syprinës së kubit në trajtën a her x fuq b, kur vëllimi i kubit është x cm kub. Atëherë fillojmë. Themi, vëllimi i kubit sipas formulës është a në kub. Atëherë a në kub baraz me x, pra si pas të dhënave, vëllimi kubit është x, atëherë a janë kub, që është brinja, baraz me x. Ky në matematikë është një ekuacion, pra nxënësin nga njohurit mbi vëllimin e kubit, ndërtoj një ekuacion të fuqisë së tretë. Atëherë këtu kemi gërshetim njohurish, lidhen njohurit e fuqive që kemi folur një orë më herët, dhe vëllimi për pjesën e gjeometrisë në hapsirë, që e thamë për vëllimin e kubit dhe syprinën. Po tani, zgjidhim të ekuacion. Atëherë, ky ekuacion, a në fuqi 3 barres me x, një rrugë zgjidhje ka të gjem a në a-ja gjendet me rrënjën me tregues 3 të x-it. Tani, rrënjë me tregues 3 të x-it, po nga një rritë mbi fuqit, e shkruajmë ndryshe x fuqi 1/3. Pra, a barres me x fuqi 1/3. Pse? Sepse x-i këtu është fuqi të parë, që ne nuk e shkruajmë, por e dim, dhe treguesi rrënjës është 3. Atëherë, brinja këti kubi në varsi të x-it, pra brinja kubit me vëllim x, i takon të jetë x fuqi 1/3. Po syprina që kërkon problema, atëherë syprina, si që thamë, 6 fishi i 6 her x fuqi 1/3 e ngritur në fuqi të 2. Sepse, çfarë themi ne që syprina e katrorit është a katror. Atëherë sa del syprina? Syprina e këti del 6 her x fuqi 2/3. Pra 6x fuqi 2/3. Pse? Sepse ne shumëzojmë eksponentët, pra 1/2, 2/3. Kjo ishte kërkesa A. Kërkesa B. Kërkesa B tani, thotë që syprina e kubit, pra nuk ka lidhje me kërkesën A, B, ka të dhënat e saj, mos u ngatroni. Syprina e kubit është 54 cm katror. Gjeni vëllimin. Pra nxënësi D, syprinën e kubit,
dhe duhet gjej vëllimin. Atëherë, çfarë thot zgjidhja? Unë di Suprinën, pra 6a4, thot Suprina me formulë. Baraz me 54, atëherë, barazojmë ne, pra gjithë ideja e zgjidhjes problemës është që të na shkojë mendja, që të barazojmë këtë fjalinë që thot ky 54 cm ngatror me formulën e Suprinës. Atëherë na del një ekuacion i gradës së dytë. Pra 6a4 54. Çfarë bëjmë? Pjestojmë dy anët me 6 për të eliminuar 6-ën dhe del a4 54 për 6 9. Po a 3. Atëherë a baraz me pse 3 rrënjë 4 e 9, të besoj e kuptoni, a 3 cm. Kush është a? A është brinja e kubit. Atëherë po vëllimi. Vëllimi është i barabart me a në kub. Atëherë vëllimi i këti kubi, qëfar do thoni ju, që është i barabart me 3 në kub, ose 27 cm kub. Kërkesa C. Gjojni me kujdes dhe jërë. Thot, dua të gjeni që a ka më shumë se një kub që Suprina dhe vëllimi t'jenë barabart. Si arsyetojmë në këtë problem. Atëherë, çfarë themi? Vëllimi baraz me Suprinën. Shkruajmë formulën e vëllimit, a në kub, baraz me formulën e Suprinës, 6a4. Atëherë, kjo është një ekuacion i fuqisë së tretë, a në kub, 6a4. Është ekuacion i fuqisë së tretë, sepse a-ja është fuqisë së tretë. Si do e zgjidhim? Sjellim, pra, ne duhet gjejmë a-t, rrënjët, dhe në qoftë se ka disa a, disa rrënjë, do thotë po të gjejmë të gjitha ato a, pra të gjitha të përmasat atyre kubve që kanë Suprinën barabart me vëllimin. Kështu që çfarë bëjmë ne? A në kub minus 6a4 baraz me 0, pra kalojmë në fushën e ekuacioneve, faktorizojmë a në 4, atëherë a4 që shumëzon a minus 6 baraz me 0, pra e këthyem në një ekuacion në trajt prodhimi. Kur keni ekuacione të fuqisë së tretë të këtij niveli, ju duhet i ktheni patjetër në trajt prodhimi, sepse ne nuk dimë të zgjidhim ekuacione në rrugë të tjera. Atëherë, këtu automatikisht na lindë drejta të shkruajmë a në 4 baraz me 0 ose a minus 6 baraz me 0, që do thotë do zgjidhim veçmas të ekuacion i cili është i gatshëm a baraz me 0 ose ekuacioni dytë, a minus 6, baraz me 0, a 6. Atëherë përfundimi. A baraz me 0 është rrënjë këtij ekuacioni, por a është për mas, është bërin kubi, dhe ne themi, për problemin tonë, kjo a nuk pranohet. Pse? Sepse për masat, kemi thënë, maten me numra pozitiv, nuk ka kub me bërin 0. Kështu që këtë vlerë, ne nuk mund themi që do e përdorim si bërin kubi. Kurse a 6, po, atëhere, përfundimi, pas ka vetëm një rast, kur vëllimi kubit është sa Suprina e tij, dhe ky rast është kur kubi e ka brinjën 6 njësi, do thot 6 cm, 6 metra, 6 mm e tjerë. Dhe vëllimi, si në ka dhënë problemi, del 216 dhe Suprina 216. Atëhere, në shembullin e këtyre dy problemave, edhe ju vazhdoni të punoni në shtëpi për problema tjerë se nuk kanë më shumë vështërsi se këto. Faleminderit.